Mbrëm në Galerinë e Arteve Pamore në Tetov është hapur ekspozita personale e skulptorit Arlind Bajrami nga Gostivari e tituluar Connection in Art. Sipas redaktores Vlora Demiri, artisti Arlind Bajrami, si çdo artist jep diçka nga veqja, por në të njëjtën kohë merr diçka nga ne. Ai nëpërmjet punës së tij rikrijon aktualitetin shpirtëror të gjithë secilit, duke përçuar mesazhin se paraqitja dhe qëndrimi jon fizik nuk është e vërteta dhe se brendësia jon individuale është vetëm një prej kaoseve të pafundme të realitetit të përgjithshëm. Autori i kësaj ekspozite Arlind Bajrami është shprehur se kjo është ekspozita e tij e dytë. Parafërsisht janë 24 piktura, stili abstrakt, janë të punuara në ngjyrat akrilit, tematika është shpërthim brenda shpërthimit, është tematikë e njëjtë si ekspozitën para prake, si e kisha shëmullosht ai stil, vetëm se janë risi, vepra ndryshme. Njëjtë janë dhe parafërsisht kam 5 skulpturat të punuara ndër vite, kurse e fundit është shëmull vrima e zezë, është vrima e zezë i gjithësis, e cilja parafërsisht është filluar në vitin 2016 dhe ka përfunduar në vitin 2022. Është materialit shëmull alqi, gips, pastaj me tematikën e gjithësis, më lidi ideja të kjem pjesë me kuralet se graniti, graniti pastri pa përpunuar, i cili është importuar nga Italia, Brazili dhe India. Parafërsisht ajo është tematika e skulpturës. Mendoj se skulptura që është risi për këtë ekspozit. Pikturat si zakonisht janë shumë në tematikën e njëjtë si para dy vitesh në ekspozitën e parë personale, shpërtim brenda shpërtimit, vetëm se janë risi, nuk kanë qenë as edhe një herë të ekspozuara. Njëjtë skulpturat mrapa kam skulptura shumë në metal, si zakonisht edhe saksafonisti, e cila është me pjesë të makinave, të cilat modifikohen dhe marrin formë. Ekspozita e tij e parë Movements është hapur në vitin 2020. Piktori dhe skulptori nga Gostivari gjithnjë krijon vepra që kanë të bëjnë me realitetin ton, sikurse ekspozita e tij e parë dhe ekspozita e tij e dytë që u hap mbrëmë në Tetov është përkrahur nga Ministria e Kulturës së Maqedonisë së Veriut. Në ekspozitën e tij të parë ishin të pranishëm të afërm të tij, artistë, dashamirë të artit dhe shumë mysafir të tjerë.